E po me sa duket, Jos Marku që ka lindur për të tërhequr vëmendjen ka ti. Themi kështu sepse ai trazon rrjetin me çdo postim që publikon. Para disa ditësh, në rrjetin e tij social Instagram, ai postoi një foto me një gotë vere dhe përbri fotos shkroi: "Hajt gëzuar". Ndjekësit e ish banorit këtë veprim të tij e aluduan si një urim për ditëlindjen e Gjestit, sepse fotoja u publikua pikërisht në datën e ditëlindjes së Gjestit. Fancat nuk nguruan dhe menjëherë këtë foto të Josit e morën si një ngacmim për Gjestin, ose ndoshta një ngacmim për të gjithë portalet, që Josi të jetë përsëri në qendër të vëmendjes. Nga ana tjetër na duhet t'ju themi se Gjesti e ka festuar ditëlindjen e tij, e rrethuar me miqtë e tij më të afërt, por vije re mungesa e partneres së tij, Egli Takos, se si po shkon lidhja e tyre, fancat nuk dinë asnjë gjë.